Sigurimi i pajisjeve mbrojtëse për gjithë personelin shëndetësor dhe rritjen e kapaciteteve spitalore që do të thotë futja në lojë e mjekut familjes, shton radhët e ushtrisë që merret me këtë përballje. Do të thotë ti investosh te këta, do të thotë ti pajisësh me maska, ti pajisësh me pajisje tjera për diagnostifikimin e tyre të çmurve dhe për trajtimin. Sepse sot trajtojnë vetëm dy spitale COVID dhe e njëta gjë edhe me spitalet rajonale. Do të thot të rimbursosh çdo pacient dhe familjen e çdo pacienti që shpenzon minimalisht, po ju them 600.000 lek për trajtimin e COVID-it, shkon deri 1 milion e gjysmë. Dhe do të thot bonusi për 1.000 eurosh për çdo mjek dhe 500 euro për çdo infermier të përfshirë në këtë betejë. Dhe ju lutem që ju si media të bëni detyrën tuaj ta tregoni për këtë aspekt të përballjes, që Shqipëria i ka mundësi të përballet. Por Edi Rama ka zgjedhur mos të përballet me pandeminë, mos të përballet me mos marr masa për të mbrojtur njerëzit, po të vazhdoj vjedhjen, batërdin, gënjeshtrat, talljet me shqiptarët. Sa më shumë t'i bini kësaj këmbane si fmi prindrish, si prindër, si bashkëshort, si qytetar, pastaj si gazetar, ju dhe mediat tuaja, aq më shumë do të rritet presioni që ta ndalim këtë çmenduri, këtë papërgjegjshmëri, këtë hajdutëri, këtë babzi që këtë moment që po flasim po na kushton më shumë dhe po na kushton jetë dhe shëndet njerëzish.